Nuk imi gangster dhe asaj dut, kështu thonë për deli me i migrant shqiptar në Britaninë e madhe, të vënë në qender të debateve të nxeta politike, duke u bërje hon deklaratave të krye ministrit shqiptar e dirama. Ata thonë se qeveria britanike për i këthen në kokë turku për të zhvendosur vëmendin nga politikate e këgjiat e emigracionit. 39 vjeqari Ervis Abdullah Abdullaj pronar një kafeneje në veritë Londrës, thotë se shqiptarët për bëshin pa të drejt viktimat të racizmit. Shqiptarët po vinë këtu për një jetë më të mirë, qëfar të keqe ka. Shumë njërës kanë ardhur nga vendet të tjera dhe asë kush nuk kanë kohët për ta. Shqipria është një vendi bugur për ka shumë korupcion dhe dhunë. Mund të mos jetë një vend në luft, por nuk është një vendi sigurt. Bandat shqiptare në Britaninë e madhe akuzohen për trafikim të qënjeve njërzore dhe kontrolim të pjesës më të madhe të tregjeve të kanabisit dhe kokainës, por ndërtuesi Ermon Dena i cili ka jetuar në Britani për 10 vjetë pohon, Shumë komunitete kanë kriminella apo trafikanë droge, përse të fokusohesh vetëm tek Shqipëria, ky është racizëm. Personat të tjerë të intervistuar nga Daily Mail, thonë se si janë emigrantë që punojnë fort dhe që po etiketojnë pa të drejtë si kriminell, por ndërsa shumë pak e pranojnë se kanë ardhur ilegalisht në ishull, Daily Mail citone dhe qytetarë të tjerë të cilë të rëfejnë se u kanë paguar dhej në 5.000 pound, grupeve shqiptare që operojnë në Fransë e që mundësojnë ustimin e palishëm, drejta ti që e quajnë vend ëndrash.